Në këto ditë karantinej dhe izolimi gjithmonë kemi përmendur arti, veçanërisht muzika, na sjell shumë shpresë dhe pozitivitet. Këtë gjë është përpjekur RTB edhe këngëtari mirë njohur Ylli Baka, me cilin do të kemi kënaqësi që të lidhemi në këto momente. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje Riona. Mirë se vjen në Shqipëri live. Të përmend pak më lini të fluturoj titullohet kënga që ke krijuar këto ditë karantine. Para se të fillojmë bisedën, ta ndjekim pak bashk? Okej. Okay. Ta dëgjojmë pak. Ylli, një këngë fantastike. Besoj për gjithë ata të cilët janë fansa të tu, e kanë shijuar pafund, po edhe ata të cilët e duan shumë muzikën e lehtë, muzikën popullore. Mbetën djemtë të pamartuar. Shumë e bukur kjo, mbetën djemtë të pamartuar. Po. Shiko, gjysheni për pa takuar. Më lini të fluturoj, ne deri diku e kuptojmë, po na e thuaj vetë se cili ishte mesazhi që doje të jepje, pra ideja e gjithë realizimit të kësaj kënge. Mesazhi im i kësaj kënge në ishte sepse kaq ditë që kemi ndërmi brenda, këto ditët e para nuk ishte e lehtë që të bëhej këngë, kuptohet. Në të vërtetë nuk ishim mësuar të rrinim kaq kohë brenda, të pushonim kaq kohë. Ton edhe nuk doja që të bëja shumë këngë për virusin, për koronat, për sëmundjet, por që u mendova shumë gjatë që çfarë do bëja. Dhe me këtë këngë dhe me këtë mesazh do të falënderoja gjithashtu edhe mikun tim, edhe profesor Gjeru Bapiqi, që më dha këtë ide akoma më shumë, që zhvilloi temën kaq të madhe. Por ideja e kësaj këngë është që neve dhe pak do rrim brenda, edhe të gjithë normalisht do të kthehemi jetës tonë normale. E beson vërtet këtë që dhe pak do rrim brenda? E beson vërtet Ylli? Besoj se për shumë pak ditë neve të gjithë do ja dalim, të gjithë. Urojmë. Po tani, si ka qenë? Unë mesazhet më të mira do jap. Pa tjetër pozitive, se diskutohet këtë presim nga gjithë ju artistët, po. Se mbas gjithmonë, mbas dimrit, do na vi Behari, kuptohet. Me zi po e presim atë Beharin në shkret. Po më the pak më përpara, nuk ishim mësuar asnjë prej nesh me, pra, për të qëndruar kaq gjatë të izoluar brenda. Ti vetë si e ke përjetuar, si e ke kaluar këto ditë? Po këto ditë, e para me të vërtet kanë qenë shumë të vështira. Edhe sigurisht, pak në 10 ditë e para që nuk ishim mësuar edhe, jo vetëm ajo, po edhe frika, lajmi në gjithë bota izoluar, pandemi e madhe, sëmundje, prindrit me rak, fëmijë gjithashtu brenda dhe me të vërtetë përjetuam keq. Por kur fillova mbas 15 ditësh me këngën, sigurisht e shtyva ca ditë, edhe jo vetëm aq, po edhe telefonatat. Edhe fal teknologjisë që munduam, se në këtë kohë nuk është shumë e vështirë që të bëhet këngë, kupton? Po, ja që s'që ka dhe aqë e vështirë, për dersa e arritë të realizosh. Po, normalisht. Por që do të flisje gjithë ditën me shokën, me kompozitorin, për shumë do të apështërës edhe Valter Beqon, edhe të shumë atë që për shumë kitaristin e kishim në Saran, planetisti në Gjiro Kastër. Dhe si e bët? Eraldua në afër studio që kanë, incizojnë ande dhe i bën i mikson studio. A, se cili prej tyre pra ka regjistruar më vete, le themi, dhe pasaj është miksuar e gjitha? Po, kurse unë për fat kam këtu afër, të shpia kam edhe studio. Edhe... A, super. Qiko, ne kemi parë, mos gabojmë në rrjete sociale që, ndjes, të ndërpreva, doja të pysja pak për këto, më thonjë za nëse më të shojmë koncert, për që je për qytetarët, për banorët aty në lagje, për të hequr edhe mërzina dhe stresin. E ke përsëritur herë të tjera? Jo, vetëm para një jave, po ja ndodhi pak rastisht. Jo se nuk e kisha menduar unë, por ishte një surprizë që më bën gjithë pallati. Me në krye mikun dhe aktorin që ka me komshi Gent Azizi. Okej. Okay. Edhe më thanë që në orën 6 do dalë gjithë pallati për do të ardhin për mjekët për doktorët. Okej. Okay. Se po nxitohemi tash, më lini të fletë pak. Kur dola unë pa në balkon, e shikoj që gjithë pallati ylli të gjithë dhe unë falenderoj shumë. Këngë kisha gati, sepse kisha marrë të gjitha pajisjet dhe kisha shtëpi dhe mikrofon kisha. Edhe thash, mirë, dakor. Faleminderit gjithëve. Por faleminderit gjithëve, por unë nuk mundet që t'u lë dhe juve pa surprizuar. Pra, unë emocionin e parë këngën time e dëgjuam bashkë gjithë pallati. Pastaj pra, koncerti vazhdoi edhe një orë gjysmë. Dhe ka qenë një natë mbajtur koncert shumë të gjatë ylli. Një orë e gjysmë koncert. Një orë e gjysmë kisha aty, s'ishte problem. E përsëritëm edhe një ditë më mbrapa. E çfarë të than, domethënë përgjithsisht banorët, komshin, si reaguan? Na ke bërë një mbazitë shumë të lumtur, edhe harruam se çfarë se ku ishim. Kupton? Po. Si e priti profesori Papingji që do ishte në klip? Ajo ishte dëshira ime. Unë kam punuar shumë me profesor Jorgon, edhe ishte dëshira ime që ta kisha.
Po pa tjetër, por e realizuam me anë të një shoku që shkoj në shtëpi, sepse unë nuk mund, normali që nuk vija dot. Edhe unë e kisha shumë dëshirë që ta kisha në klipin tim, e do ta falenderoj shumë edhe njëherë profesorit. Tani, ne siç e bëjmë zakonisht për gjithë artistët, po sidomos për ata që live-in e kanë të tyre, edhe publiku i do shumë. Do na këndosh diçka, një refren për gjithë shikuesit e Shqipëris Live? Ti çfarë mendimi ke? Si e do? Çfarë këngë do? Çfarë duash ti? Çfarë të dali nga zemra? Se me Rionë kam qenë në studio, kështë kemi këndoj një tjetër. Çfarë të duash ti? Unë do këndoj strofën e tretë të kësaj këngë. Jepi. Edhe të japë, okej. Moj thëllë thëllë ze prilit, dile bëj zë bilbilit, dile dhe këndoni jashtë, se ju presi njerëzit bashkë. Në do të madë gjoni zëmë, më shpjeratje ku kam qënë, byllur brënda nuk duroj, oh më lini të fluturoj. Një Duart Rokitje. Faleminderit Ylli Baka, dhe do ta mbyllim bash duke dëgjuar sërish këngën tënde. Faleminderit shumë për gjithë emocionet që i duron. Faleminderit shumë Shqipëria Live, faleminderit Eriona, faleminderit Flori. Pun të mbar. Faleminderit. Edhe ty pun të mbar. Presim natyrisht sukseset të tua të ardhshme. Dëgjojmë pak këngën dhe e mbyllim kështu bukur. Mirë, pas muzikës, një gjë kemi kuptuar në këto ditë karantinimi, që çdo pëllëm të shtëpisë e kemi matur, edhe kemi ditur ta masim mirë, të kuptojmë se sa është kulëvizin ato me problemet e vogla. Sigurisht, pak me humor. Megjithatë, ne do të bëjmë një lidhje në këto momente me Onin Sembelliun. E përshëndesim Onin. Në fakt kishim Rudina Xhungën ditën e sotme, ku na solli pak atmosferë nga Bregdeti, po edhe ti me këtë këmishën me vija, me pishinën aty në sfond, edhe me horizontin. Po na e bën zili. Përshëndetje Oni. Përshëndetje. Si duken këto ditë për ty të qëndrosh në shtëpi? Po i shijon të vështira? Unë jam një person, domethënë se kam thënë në intervistat më parshme që konsumoj shumë, kaloj shumë kohë në shtëpi. Dhe edhe zyrën e kam afër shtëpisë, palestrën, domethënë e kam shtëpi, domethënë gjatë gjithë kohës jam një person domethënë që domethënë rri shumë në shtëpi, edhe nuk është se e kam marr domethënë duke marrë shumë me stres dhe me kështu, por pastaj kur mbas një muaj se un deta gati një muaj domethënë pa dalë as poshtë pallatit, mbas një muaj që dola, si ndukesh vetë domethënë sepse ti mund ta kesh shtëpinë shumë të madhe ose dhe kjo është vogël, po po s'ke njerëz, po nuk takove miqt ose familjarët e tu vazhdimisht, e janë si mburg, domethënë. Pra nuk ka rëndësi se sa e madhe është shtëpia, e rëndësishme është kesh njerëzit që do afër. Rëndësia janë tek 10 ditë, tek 10 ditët e para. Pastaj mbas 10 ditësh, nëse nuk ti mos ty është e madhe, është e vogël, nëse ti nuk ke njerëz, domethënë se nëse nuk ke njerëz, domethënë ti je i vdekur, domethënë nuk është se do të përshtypë gjëra të tjera. Në vërtet, ne kemi parë edhe foto edhe postimet të tua në rrjetet sociale. Për shembull, njëra që më bëri mua përshtypje ishte kishe hequr mjekrën vet, edhe duket sikur në këtë periudhë të gjithë kemi nxjerr disa talente. Jemi qetur vet, jemi rruar vet. Nuk e di, edhe për ty ka ndodhur po e njëjta gjë. Po, domethënë e hoqa mjekrën sepse thash dedikoj gjatë pa dalë publik, kështu që edhe pa mjekër ku jemi të mbyllur ndonjëherë, do edhe të eksperimentosh. Do eksperimentojmë, shohim hobe të reja. Domethënë unë për shembull domethënë gjithmonë dhe në raste negative shoh domethënë të nxjerr gjëra pozitive. Domethënë të mendosh më shumë për gjëra më përpara që do të kishe bërë më mirë. Dhe të mendosh domethënë për gjërat e tjera kur të mbaroj këtë situatë që do të bësh domethënë. Çfarë për shembull reflektove Oni? Reflektova domethënë në këtë periudhë kohë domethënë se unë kur jam në shtëpi domethënë me babain, me maman time që kanë ardhur tek shtëpia ime. Dhe reflektova domethënë sepse motra ime në këtë moment është në Kanada, reflektova ndonjëherë që do të shpenzoj më shumë kohë me familjarët tan, me miqtë tan, domethënë ndonjëherë ku lëm pas dore, do të reflektova që do të jemi më shumë kujdesshëm gjërat që bëjmë, veprimet që bëjmë, se ndonjëherë jeta është shumë e shkurtër, ne duhet jemi më shumë të lumtur se sa të mërzitur, edhe duhet i bëjmë gjërat domethënë më mirë në të ardhmen. Besoj të gjithë e kanë kuptuar këtë që jemi të barabartë dhe duhet vlerësojmë njerëzit e dashur. Ti ke një pasion shumë të madhe edhe tu thosh.
Nuk e di të ka munguar kjo pjesë e të udhëtuarit, a kishe ti ndonjë plan në këto ditë karantinimi se do të shkoje diku, do të udhëtoje diku? Unë kisha domethënë, kisha një dasmë me një shoku tim të huaj, që martoheshin në Dubai. Dasma domethënë normalisht u anullua. Dhe domethënë nuk vajt atje, por nuk është se jam mërzitur për prej udhëtimeve, sepse udhëtimi është një hobi, është një dëshirë. Rëndësi ka domethënë të kthehemi jetës normale, jetës që të takojmë njerëz, të shkojmë punë, të shkojmë në për sport, bëjmë gjërat që bëjmë çdo ditë, sepse udhëtimet dhe gjërat tjera janë gjëra që janë gjëra domethënë shtesë, nuk janë gjëra më thelbësore domethënë. Ke shkuar në punë këto ditë apo ke punuar gjithkohës nga shtëpia? Un kam filluar të hënën, domethënë të hënën fillova. Fillova domethënë të shkojmë punë, edhe ditën e parë që dola nga shtëpia, domethënë me mask, me dorëza, me dezinfektues turkoz, domethënë sepse ke parasysh normalisht të duket sikur po delën një botë tjetër, por ditë mbas dite e parë domethënë që duhet të jesh më shumë i kujdesshëm në momentet e dhura. Domethënë sa herë prek diçka duhet pastrosh duart dhe kjo, dhe të bëm domethënë më të qetë pastaj ditën vejim. Tani përveç se pjesës që duhet të tregojmë të kujdesshëm në karantinë edhe të merr malli. E na e the për pjesën e familjes që mamanë edhe babain i morën në shtëpinë tënde. Motrën e kishe larg, besoj ke qëndruar gjithë kohës në kontakt. Ka marr malli për dikë tjetër specifikisht apo? Normale, për shoqet dhe shokët e mi. Por dhe ata, domethënë, i kam parë, i kam parë me distancë, pa u takuar, domethënë, i kam parë nga larg, disa nga ata. Disa të tjerë, domethënë, flasim çdo darkë në WhatsApp, domethënë. Edhe bëjmë këto grupe që flasim shumë vetë njëkohësisht, por domethënë më përpara si kemi pas bërë këtë gjë, domethënë. Edhe tani e di që komunikojmë më shumë njëri tjetrin se kë. Po. Se më parë. Po dhe kam përshtypjen se s'ke shumë çfarë të bësh. Se më përpara do të të takoj, tani do të takoj pastaj. Është vërtet. Ndërsa tani ke gjithkohon, tani as nuk justifikohesh më dot duke thënë kam përshtypjen që s'kam kohë. Po rregullat si ke thyer ama? Nuk është se ke ftuar njëri për ndonjë parti aty te pishina. Ja, rregullat janë. Po do kisha ftuar njëri, domethënë, do kisha dalë direkt, domethënë, se në Shqipëri çdo gjë që bëhet del, domethënë, del për 5 minuta. Kështu që por nuk i kam thyer sepse në radhë të parë, domethënë, para të gjithëve duhet të kemi kujdesur për prindrit tanë dhe për gjyshin tanë. Dhe meqense unë në këtë moment e kam mamajën dhe babajën që punin në shtëpinë time, normalisht që s'mund të marr njerëz të tjerë në shtëpi, po edhe sikur domethënë, po edhe sikur ata mos ishin në shtëpinë time, të ishin në shtëpinë e tyre, unë prapë do të takoj njerëz sepse i bie që po takoj njerëz të tjerë, mos takoj prindit e mi. Kështu që gjë më e rëndësishme është të takoj prindit edhe njerëzit e tjerë, shokët, shoqet, gjatë të tjerë mund të presin. Po mund të presin. Meqenëse jemi te kjo pjesë edhe përmendë prindrit. Për shembull, çfarë ka bërë ndonjë gjë interesante mamaja këto ditë që ke qëndruar në karantinë, ke shijuar ndonjë gjë të veçantë prej saj? Nuk e di, kam përshtypjen që ka rikthyer një tjetër atmosferë me njëri tjetrin. Po, mamaja ime domethënë gatuan shumë mirë dhe mua gjithmonë domethënë edhe pse domethënë jemi rritur gjithmonë me shërbëtorë në shtëpi, me kuzhinierë, me të gjitha, por gjithmonë domethënë edhe kur kem pasjetuar me prindit, i thoya gjithmonë domethënë, "Dua ti të gatuash." Dhe këto ditë domethënë jam kënaqur domethënë nga ushqimet e ndryshme që bën, nga gjellat që na mungojnë shumë domethënë. Ah, fantastike. Tani do na tregosh edhe pak atë karantinën tënde? Karantinë, ah, okay. Unë domethënë. E lëviz dot kamerën? Jo, nuk e di. Nëse mundesh, pak do na tregosh pjesën e verandës. Ah, okay. Kjo është pishina që ti besoj qëndron tani paradite ku merr edhe rrezet. Po. Në një pjesë tjetër që mund ta shohim ne bashkërisht? Kjo do të thënë është 360 gradë, pastaj është pjesa sipërme, që është pjesa e kalçetos, e palestrës. Që beson edhe praktikohesh edhe praktikon këtë pasionet e tua. Në këtë kohë do të thënë kemi filluar të ushtrohemi më mirë, se s'ke qatë bërë që tjetër të kohë të shpinë. Karantinë fantastike kjo jotjat, pa dushim. Por, duhet të jap një mesaj për njerëzit që... Pa tjetër. Se ndo njerën e themi, jo, po, unë se kam palestrën shpi për të bë një ushtim, unë se kam këtë. Në këtë kuptoj, dhe shumë njerës mund të kjenë sa gjëra, por nëse bëjnë, më spontan, shopin video në internet, mund të kryosh, mund të bësh aktivitet fizik dhe në shtëpi. E vërtet. Me shishet e ujt, me gjatë e ndryshë, për mendimin tim, e vërtet, unë.
Okej, flasim gjithmonë, kam thënë më përpara, njerëzit domethënë në këtë botë kush është bota domethënë. Jo çdo njeri domethënë e kanë xhep, e kanë xhepin e barabart. Ne në fakt i bashkohemi, po. I bashkohemi edhe këtij mesazhi që ti po jepje, edhe urojmë që të gjithë e kemi kuptuar që në këtë situatë jemi të gjithë barabart. Falenderojmë shumë. Domethënë nuk e kanë xhepin barabart, por puna është që një orë në ditë, s'po them njerëz që punojnë nga 15 orë në ditë, po ata që punojnë 12 orë, 8 orë një orë në ditë mund ta gjejnë për veten e tyre, për shëndetin e tyre të merren me sport. Mbi të gjitha, mbi të gjitha. Faleminderit, falenderojmë shumë. Faleminderit. Faleminderit që ishe me ne dhe kështu e mbyllim dhe programin për ditën e sotme. Faleminderit që keni qëndruar me Shqipëria Live. Shihemi të hënën bashkë.